Festivali Sapporo's në Japoni nisi me rreshtje të mëdha dobore dhe me skulptura të mrekullueshme ankulli. Festivali dobores, që këtë vit shënoi 64 vjetorin e saj, është një nga atraksionet më të mëdha turistike në Japoni. Në ceremoninë e hapjes, pjesëmarrësit sfiduan temperaturat e ulta -6 gradë Celsius dhe shijuan punimet e mrekullueshme të gjitha prej ankulli. Këto skulptura të bukura na çojnë me të vërtetë në botën e qudirave. Në këtë qytet fantastik paraqiten në riprodhime manice të disa prej ndërtesave më ikonë në Japoni, të gjitha të krijuara mbi bllokë akulli. Tradita e këtij festivali daton që prej vitit 1949, ku një grup studentësh të shkollave të mesme ndërtuan disa skulptura akulli në Odori Park, në qendër të Sapporos, që prej atëherë festivali i dha popullit një ndjenjë optimizmi për të shikuar të ardhmen, pasi Japonia ishte ende duke u rimëkëmbur nga pas efektet e luftës së dytë botërore. Festivali këtij viti do të zgjasë deri më 19 shkurt, datë e cila përkon me vitin e ri kinez, i njohur ndryshe si viti i ri lunar. Organizatorët e eventit thanë se qyteti do të presë miliona turistë vendas dhe të huaj për të shijuar punimet e mrekullueshme të skulptorëve japonezë.